Ku jeni shok, mirë se erdhët në Gamecast TV, unë jam Meci, sot po luajm GTA 5. Jena offline, sot çka do na më bë, do na më shku për çtu që jon dy anijer luksoze, asi glisera me fakt do na më shku atje edhe mi testu çfarë janë. Bashk shok. Deshta mi u thon arsyja pse nuk jom tu i qit ka 2 ose 3 video në ditje, ose se jom tu e regulu dhomen diçka, jom tu i mbaj do sende kompjuterin e këto sende, jom tu i qit tjetrin vend, kini me pa edhe ju kure qes e bëj një tutorial qysh jom tu ngjiru une ket tu lujt me PlayStation 3 edhe qysh pëngjiroj qëtu krejt montajën e bëj qysh edhe qka krejt për juve shok. Qështu që mos u idhnoni diçka, mos haroni me bo share, like, komente, dini se gjith me ndoj për juve kush tjetër poveç Gamecast TV, edhe si ta krym që ato ku me zgot 2-3 dit, si ta krym normal kanë mu vazhdu ka 2 derin 3 klipe në ditje. Qështu që ko me zgot kjo 2 derin 3 dit që jëmë të ndreq edhe opa këcym si të kryet ajo i kthehem klipeve kështu që ku jënë për shambull veç kthehem qëtu kjo anija është këtu gliseri thiret speedo që speeder thiret më falni kjo tjetra është toro. Ale qite qit na toron se s'pëna e qit toron qa toro. Ajde pe provojm njere qit toron pe bojm një gjiro me to tona që ku ull kë tona pe provojm qat speedera që shke speed po. Kjo anije gliser shumë është e bukur qëra i ka edhe dritat për ter shumë mirë pe bojmë një gjiro me to qka so kam pëlqen te që kjo anije është se pim basit e ka formen shumë palidhe onash po doket shumë e pucit qashtu që edhe drejt në shpicia mesatare me thonë ashtu nuk po më knoq. Po e bojmë një gjiro me këto, tona i kthehem asaj anijes tjetër, qyrim njere derin plazh, po shkojmë në kthesa koka te për e mirë, po më pëlqen deri që tash as të një anijes, po kop kthesa si që kjo, bravo. Po shkojmë me këto deri te motori ujtë, edhe me motor të ujtë shkojmë për marim këtë tjetërën anije, qërë diqka, plumi i bardhë, me ndoni një dëshirë, nashta ju plëcohet, ndashta. Po afrom, pikes, këqërën i veqë sa mirë Luna Parki, natën, kur këthem me atë anije tjetër, parkiratëm qëtu, edhe shkojmë, e bojmë një gjiro, në këto dolape, këto thiren dolape, këto që cilën edhe në këta nije që shkon rrethëm rreth e bojmë një gjiro. E murem këtë motorin, po shkojmë tash të vendi ku kem pak pare, pe marim ata nije tjetër edhe pe provojmë njëherë qysh po hecë. Shok, ju kisha lut juve, ty, po, ty, edhe ato, edhe tonëve, krejt që i kini shok klasës, kur rinë klasë, ti ma ki bo subscribe, a i shok ju t'jo, krejt mundohuni me bo share Gamecast TV, me bo subscribe, me bo ma shumë lajka, se e kom një plan, kur të arritim një
shumë të male subscribe-ave, jo shumë të male, po qysh ka vazhdu mirë është. Kom plan me bo juve një surpriz qëra aeroplani ku atëroj, cila është aja surpriza, veç të këqyrim, mos e kem kalu, po get, po e kem kalu, duhet mu këthy, cila është aja surpriza, që aja surpriza është se une, vet, kom e jeb diçka temën pishtujt, juve shok, tash qka, kini me marrë shumë shpejt, kom ju pëlqy dhurata, veç bëni subscribe, share, kom e bo shumë shpejt, edhe majicat, me logo YouTube, / Gamecost TV, edhe logo e jeme, qashtu që, me qatë logo, kom ju thon juve, shamull, qështë kini emnin, na njonin, ja shkruj emnin për fundi, logos teme, se është subscriber. Duhet me shkru për shembull YouTube e kështu, jom të gra me i dorë, duhet me shkru YouTube / Gamecost TV, kështu si kjo rumbullaki ku më kon sheja, logo eme edhe em një jëtë që aty. Veç mos harani me bo share, me bo like, me bo comment, se tonat kini me pas, me mu, tonat. Kena me bo edhe question and answers, Q&A. Shok, dona me bo, bo një pytje ma shumë, një 3-4 pytje i kom nda une, po bo një edhe ju pytje. Të këshyrim nëse është diçka interesante, e bojmë Q&A diku 5 minuta, 10 minuta. Ajde ti, apo na del ti, se ta lam që tu, konfrim. Hajde ej. Qërë kë me një ere po del, kës po na del. Pe bojmë një gjiro, dul. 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 Dul kë, po na mbetem nuj. Qe kua. Aaaa. Qe tash pun pelqen, shumë i bukur shok. Te për i bukur. Po i për bëjmë një gjiro, oje, kretjena të shqit, koqe në përshi, s'pona qëre edhe një i bardha të i thjesht, po, badjava i bën 20.000, kjo jem i bën 1 milion, shpecia po më pëlqen, ma i shpejt se që i pari, bukuria gjithashtu shumë e mirë, pimbasit ma e mirë se që i kështu ma i mbret, po hec mirë, tash po shkojmë që aty të Luna Parki, parkiratëm për qef aty, të nashojmë pak femna, nashta e hypim far femna, ja paguim një gjiro me bum, këtë si njetë reale që të në gëta, po shkojmë që aty, ja, kjo edhe po hec, edhe po këcen në përval, opa, më knoqë, ja, what's up, adhe mu ishi me mumë bilë që të në kërsh, ose me ka përcy, ajde, këce, ua, qëfar këcimi shok, ma të, ma, fuck, mbetem, jaranat të mi mbetem, që tu, po s'ka dërt, po m'pelqen që to anije, po shkojmë edhe një gjiro, qëre, nuk ka dërt shok, duhe një gjithë mu konë motivum, s'ka dërt sa të rashi, ose diqka qëre gjithë mu një njerëzi që tu, jë ndonë plajh, pe marim krosin, po shkojmë të Luna Parki që ty edhe pef përfundojmë qëtë video, qëre, oho. Ajde pe bojmë një këcim që tu këshyrim, apo këcen këtu gjithë rinë një gjipi mirë, këte këskoki qeku është, po s'mundem shansa s'ka, shansa s'pat me hypa ty, po na hypim kështu. Oh, fuck! Hyp tash. Hyptash, qashtu? Qërën i mi mirë, qëfar bukurije natën, qështu?
A koko koroshka, ej, ku jo njerëzit, du me thonë s'është kur ku shi që tu, krejt që kjo qendra është e jemja. Këtu, pse këtu s'bon me hyp. Nosht, s'bon a vyn që ato hyp tash. Në qëto po hypim, a bo një gjero, ej, po mërë 8 dolar. E murem, edhe, unë isem shok që tash me po qytetin. Që kjo mu kam vim, që, oje, ta ndrojmë pamjen, jena dika në elë qëtu, pe këthejmë që atë pamje, këshëre një detin atona, këshëre, më plazha jo qika që e pajtim pak pare, veç këshëre një qëfar sendi e, mu këno, këshëre, ko ka një njeri u ardhaj, mu vëzit, unë e bëzi se, zdi pse jepa 8 dolar, kur, që tash si të zhrypi posht e kalli që të vend krejt e kësha kall shok me mujt mu kall po s'po bon qa me bo tash të këqyrim njere tash të maje, hala si në maje shok mi të regu nëse si e një vëzit që si në Stambol jo më hyp që si jo në kon shumë të maja sa që ta me thon sa që kjo qëre edhe dikush ko ka me neve qëre Farqike, drejt mi u thonë, kur po vishë që tu qenë eltë, qëri këto, qika, ej, ku jeni mëre, adeni, adeni ko, adeni dyat, ade, ade t'ju puthi pak, adeni dyat, ade. Që që shtu që, ta nalke në eltë, a i zëtnia poshtë, edhe, fryma që tu qenë eltë, u dridh ke vendin, u me tutë, o me bo, shkullin me bo. Nejse shok, më mërë mendja se ju ka pëlqy që kjo video, mos haroni me bo subscribe, share, like, mos haroni me qitë pytje për Q&A, do të bojmë një shpejt edhe ju përshëndes.